referohemi pak edhe tek një raport i Bergjit ku thotë që kosovarët janë më të lumtur se sa shqiptarët në Shqipëri. E çka i bën kosovarët më të lumtur se vendet e tjera në rajon? Ne këtu në studio kemi jeton Brajshorin, sociolog, mirë se erdhe. E kemi Blerim Hakaj, psikohipnotizues, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Dhe të Uta Cacaj Sadiku, psikologe, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Irsa. Atër jeton po filloj me ty, si pas te e qka na bën neve të lumtur? Që ndoshta të kryesojmë në këtë listën tek vendet të rajonit që t'jemi në të lumtur se të tjerët? Po, existojnë disa faktorë të cilët e përcaktojnë lumturinë dhe knaqësinë tek personat ose te shoqëria në përgjithësi. Unë do t'i veçoja tri nga to, do me thonë neve na bën të lumtur, kure kemi një familje, një rrath të shëndosh, një shoqëri të mirë. Si faktori dytë, mund të themi jemi të lumtur kur arrim, t'i krijojmë knaqësi tona, hobe tona, e kemi një punë të sigurt, ndjejmë siguri në punë dhe mendojmë për të ardhme në letë, dhe ndjejemi shumë të lumtur kur jemi në gjendje, pra të jemi solidar dhe të ndihmojmë të tjerët. Pra, këto janë tre faktoret kyç për mendimin tem të cilët janë që na bëjnë të lumtur. Hmm. Normalisht, duke filluar nga e para, aty pra te familja, në qovë se rritemi në një familje funksionale, për arsye se fatkesisht tek ne ka shumë edhe familje jo funksionale, ku nuk ka dhunë, ku ka harmoni, ku ndëgjohen edhe prindrit, edhe fëmijët, ka komunikim të mirë të fillt, atëherë kjo neve na bën të lumtur. Kur dalim jashtë familjes, kemi në shoqëri, qoftë në rrugë, qoftë në shkollë, qoftë në punë, i ki një rast të mirë të kolegëve të cilët nuk paragjykojnë, të cilët janë ndihmues në rastet të caktuara, ndihemi të lumtur për arsye se mund të mbështetemi në dikënd. Po ashtu kur arrim pra të merremi me hobet tona, dikush shkruan poezi, dikush bën muzikë, dikush mund të merret me pikturë, edhe ato e gjejmë pra lumturinë tonë. Mirë po, shpesh herë njerëzit lumëtërinë në atë madhe gjenë kur arrinë të bëjnë dikun tjetër të lumëtër, pra duke ndihmuar qoftë përmes solidaritetit, qoftë duke ndjerë empati me personat e tjetë. Lirem, si pas te, ku është ai sekreti i lumëtëris? Edhe une, parafërsisht, mendimet e ngjajshme kom, por une e mendoj në këtë farë mënyrën që populli jonë ka vujtë kogja shumë, si popull. Dhe me vërtet kemi qenë popull solidar, i kemi ndihmu njëri tjetrit. Dhe nga ai lloj perspektive, nga vujtjet e së kaluamit, ne ja automatikisht mund t'ja kuptojmë hallet edhe dikujt tjetër. Po. Dhe kur ja kuptojmë hallet dikujt tjetër, atëherë ne jemi të gatshëm edhe mi ndihmu atij. Se thot fjalë popullit, kur je ngusht ke nevojë për i fjalë të mirë. E në këtë farë koncepti, kur ti ki mundësimin ndihmu dikuj, kur ti ndihmon dikuj, kjo është edhe shkencërisht e vërtetuar që të forcon imunitetin të atë kur shën një bamirësie. E në këtë farë mënyre, ne ndihemi hala më mirë për veti. Arsyeja tjetër është, kur më pyesin se pse u ktheve prej Zvicre, e gjithmonë ja u thamë se pse mbi zotrojnë linjat njërzore në Kosovë, pra ndaj. Në krasi me Zvicrën, dire me aqë sa të kara me pa me kontaktu me njerës, a janë ata më të lumtur apo ne, kosovarët? Nuk e di se si më të thonë për Zvicranet a janë të lumtur, por për në Kosovë e kuptoj se ekziston një lumturi mes shoqëris, mes njerëzve, pamvarsisht nga këto negativitetet dhe bombardimet negative që na bombardojnë vazhdimisht, pra të managjojmë që t'jemi të lumtur mjaftushëm, të vazhdojmë me jetën. Se nga e kalura, nga vujtjet, ne i kuptojmë edhe jemi mirë njohës. Tani mirë njohja nga vujtjet e se kalura, si thët tjale poplit, kër ja din kimetin aty se qfar ke, automatikisht mund është me pasë edhe atë qka e donë. Po. E në këtë farë mënyre, ne jemi i vlerësojmë ku jemi, ajo ndjenja që është burimi dhe fundamenti gjitha mirësive është mirë njohja. E ne jemi popull mirë njohës. E shprehim këtë edhe për shembull ndaj Amerikanëve e shteteve tjera të Evropës që na kanë ndihmu me dalë nga kriza e luftës, jemi shumë mirë njohës. Dhe kjo mirë njohja është baza, është fundamenti i lumëturis njërzore. Se kur nuk ja di kimetin asaj se qa ke, kur s'mundesh me pas atoj se qa e donë? Mm-hmm. Unë mendoj që
këtu janë disa ndër faktorë që i bën Kosovarët pak më i dallon nga të tjerët. Nga të tjerët. Tuta, sipas te, jemi të kënaqshëm ne Kosovarët me atë se çka kemi, e vlerësojmë atë se çka kemi apo gjithmonë jemi në kërkim të diçkaje më shumë, diçkaje tjetër. Në fakt, fillimisht, do ashta veç mi dhonë rënsi konceptit lumturi, si term ose si definicion, lumturia manifestohet si një gjendje emocionale që përjeton individi me anë të disa faktorëve që në këtë rast disa nxitës arrin që neve me na dhoni parë lloj kënaqësie, gjendje stabile, emocionale të mire, që në fakt në vete komplet koncepti lumturisë është shumë kompleks dhe shumë dimensional. Para se me dalë të pytja që e bane, unë dëshiroj me tregu dhe cilë të realisht janë disa faktor këtë që pëndikojnë që në një performe me rritë nivelin e lumëturisë të individi. Nëse ne sot shofim një farë faktori si që është aktivitetet fizike, që i shofim nuk është që i marim në masë shumë serioze, mirë po pikrisht të ka aktivitetet fizike, levizja, ecjet që bëjmë, në fakt ato simulojnë dhe ndimojnë që trupi ynë të përjeton një hormon të lumëturisë që në fakt quhet endorfina. Endorfina është përgjegjës si hormon i lumëturisë që neve të na mbaj aktive dhe të na japë këtë ndjenin e lumëturisë personale. Në fakt, për pëskësoj është edhe busqeshtja, e cila është atribus shumë i mirë që një performe ndimon me liru apo me prodhu në trup hormonin endorfina. Për pëskësoj kemi edhe hormonin tjetër, e cili është hormoni dopamina, e cili arrijet dhe prodhuet në trup në momentin kur ne në fakt kemi një pun, qoftë të vogël apo të madhe, dhe marri mirë njoja, ashtu si që tani edhe para folësit kolegët, që ajo mirë njoja, ajo vlerësim që marrim nga puna dhe produkti që kemi bërë, neve na bën që të ndihemi të lumtur. Ndoshta në jetën tonë të përditshme kemi pa që dikush e ka fiksim edhe pjesën e shoppingut dhe disa nga opinionet tona thënë që po kesh. Po është i sëmur, në basë shoppingot, blej gjatë gjithë kohës garderobës e diçka e til, apo ju ka bush shprehi vesës e diçka e til, në fakt është komplet fajte hormoni dopamina e cila prodhohet në trup në momentin kur ti merë këtë knajtësi nga shoppingo. Unë gjithëherë mundona edhe personalisht me gjithë një justifikim të babi, sepse babi është taj që gjithmonë më qërton që okej, bëne një pauz nga të bleri troba ose diçka e til, po në fakt e gjithë një justifikim e thonë, okej, dopamina i ka fajet. Kështu që gjithmonë është diçka biologike dhe neurobiologike që neve na shkakton pjesën e lumëturisë si koncept. Ndërsa kemi edhe faktor të tjerë në momentin kër ne, si që tha edhe profesori, ndimojmë të tjerët, japim një kontribut për të tjerët dhe të qenërit i gatshëm për të ndimuar të tjerët, komplet është si përgjegjës apo shkaktar pjesa e hormonit të tretë që është serotonina. Ndërso oksitocina është hormoni i katërt i cili na ndihmon neve si individ që të përjetojmë nivelin e lumëturisë në stadin e asaj kur prodhohet si hormon, në faktin kur ne kemi një kontakt, një shkëmbim me të tjerët, kontakt fizik, qoftë përmes dhanjes së dorës, qoftë përmes putjeve, përqafimeve e kështu me radhë. Kështu që besoj që në vete ka shumë arsye pse ne si individ ndjehemi të lumtur, jo ndoshta vetëm në kontekstin e vendit, po flas në lumturinë e komplet popujve në përgjithësi. Interesante jeton kjo si e gjejnë se cili person atë ta themi lumturinë e vet. Përmendit e Uta e ka me shoppingun, dikush tjetër mundet me pas me dalë me pi një gotë verë, dikush tjetër me dalë natën ku ta diu në jetën e natës. Është mirë që se cili ta gjej vetën aty ku ndihet më së miri. Pra, gjëja më e mirë që farë mund të bëjmë ne është që mos të rrimë me ambiente toksike, ku nuk na bën të ndihemi mirë. Pra, unë personalisht preferoj me dalë me ecë, muzikën, edhe unë bën mundi mirë, do me thonë. Mirë, po edhe kur i kryj punët, të cilat i kam gjatë ditës, edhe kur mblidhë me familja në fund, gruaja vjen nga puna, fëmijën nga shkolla, e shikojmë do një dokumentar apo ndo një komedi, edhe atë nga bënd të ndihemi mirë, pra. Mirë, po se cili prej neve është një thonje, e thëtë dikush që tani me jemi bo 8 miliard njerës, janë 8 miliard kërkesat e ndryshme, për arsye se se cili nuk e gjem vetën, do shta për dikun
te uta përmendi shoppingun, mirë po dikush thot, ok, ti letë bën shopping, po që kam i baj që i bën pagesat personi. Mirë po, është, duhet ndoshta të ndalemi pak të si është bërë kjo anketa soj përket të lumturisë. Çfarë populacioni është marrë, cili është instrument është përdorë, për arsye se unë e di që Finlanda zakonisht vitet e fundit del si vendi me i lumtur në botë, mirë po dhe ne, Kosovarët, nuk jemi dhe aq larg. Po në qofë se e shohim statusin socioekonomik, se çfarë e ka Finlanda dhe çfarë e ka Kosova, atëherë të na ndoshta dhe duhet të bëtë një hulumtim më i thellë, me na bë pse, dukemi si shoqëri që jemi në një depresion kolektiv, ndërsa tregojmë që jemi të lumtur. Apo e fshefim atë depresionin brendësinë tonë, apo po e shpërfaqemi këtë se jashmi. Për arsye se edhe hulumtime teknikë kur bohen, shpesh nuk janë edhe shumë real se personi respondenti nuk e jep përgjigjen e sinqert, por kërkon të jep përgjigjen më të mirë. Sa i përket lumturisë, shpesh këta që e bojnë këtë hulumtim, thirrin në telefon edhe pyetja është aty për aty a je i lumtur. Unë për momentin jam shumë i lumtur, gjendem me kolegët mi këtu, është një ambient jashtëzakonisht pozitiv, është si shumë i mirë. Telefon ta prish komplet të lumtur. Po e kupton. Jo, po bazen atë veti, se s'mi ma prish kush lumturin mu për pos grus të ime. Ajo që ma prish. Ako të në shumë shpeta, pas këtë jemi. Ku harroba këtë shumë? Që lajnë vje. Ej, me detë, me detë. Po në qovë se në firë dikush pas një ore, kur mbetësh në kolonë prishti një orë, dhe më roshë në telefon, atëherë nuk në shme qeni lumëtër. Kime dhe më përgjigje, pra ka të bëjmë emocionet tonë ato për ato. Gjithë që nuk mendoj që është realiteti. Po, jetan, është shumë interesante se një mezi i presim pushimet verore me shku diku në deti, në vende brektetare, ndërkone se krasoj me Shqiprin e ka detin atë. Okej, e diçka është e diskutum edhe me Teutën më herët, para se të hymë në emision. Normalisht që në Shqipëri kanë ndikuar, ata kanë dalë nga diktatura, ne kemi dalë nga lufta. E përmendi kolegu solidarizimi. Solidarizimi në aspektin social gjithmonë është më i përhapur të persona që ka një status socioekonomik të përhapur. Pra sidomos më solidar janë personat e cilet janë të varfër, për arsye se ja din halët njëri tjetrit. Mirë për në qofë se bëjmë krasimin Kosovë-Shqipëri, ne jemi jashtëzakonisht ma solidarë. Kemi empati shumë se ata. E kemi po rastet e ndryshme, edhe pse fatkesisht edhe tek një rastet e fundit kanë qenë shumë të randa, vrasja në Podujev, vrasja Liridonës, nga planifikimi bashkëshortit vetë. Tani me kanë qenë nëmë personalisht indinuar se si gjykata e rikëthen e rikëgjykim rastin e Marigonës, pra thjesht një monstrum që ka bo një krim monstruoz, këthejt në rizhykim, këto rastet sinqereshët bëjnë mundi i kesh, mirë po, e kemi parë që në Shqipëri është pak më ndryshe, për arsye se atje ndoshta mbizotron leku ma shumë se sa empatia dhe solidariteti. Ne nuk e kemi primare paran. Po ndoshta tash dikush edhe mund të ketë, edhe atje kur flasim për një pjesë të saktuar, ju në përgjithësi, për arsye se s'kas një vend botë që është 100% mirë ose 100%... Po, normal. Gjithmonë i referohemi shumicët, nëse cili prej neve kemi kryer pushime dhe unë personalisht, kur shkojmë pushim, nuk ka shansë pe marë një gjobë, 20 euro, pas një kundërvojtje. Dhe me thonë, arsye është të leku, vritën shumë aletë për shkat të lekve, ka ndoshta ma shumë arogancë me zveti, nuk ka, shikonin, atje është ata dhe që ditën me neve, kur thejemi që dikush ndo një familjar që jeton jashtë, të ne imbon familje, ndërgon ndo është edhe kushereve dhe personave, thëjmë, pëse s'punën një vetë, pëse mjë moj dikush, se nuk është të jendjenja, ndo është të diktatura e ka bot vetën, endë jenë personat e cilet kanë mos besim, jenë persona ndo është të merën ma shumë me paranoja, që ka pëndodhë, që ka pëbot. Mirë po, rrasët e fundit e këne, panashtyjnë edhe neve një drejtim të tjilë, që nuk isha dashër që ne të futem e ndi. Drem, përmendi e toni, tha kryesore është edhe të mos kemi toksicitet, po si ta largojmë këtë energji negative, që vazhdojmë të jemi të lumëtur, kështu si që pëthuat që jemi të lumëtur? E kam i vla të punë në gjykatë. Në gjykatë është si kur gjithë mund të paramendojnë se qëfar gjërë është mund të dëzgjosh në gjykatë. Ka pas kohë, vind të mullë të përskejt, e kish pa re, a i burri atë gruje. Ajo gruja kish pa fut shtikun kryje.
E de nun 4 vjet, 5 vjet, edhe i thash, dhe gjovë lavi jam këtu, i herë, i herë, 2 vjet, 3 vjet, thash, dhe gjovë tu. Unë e thash, gjohëm edhe 15-16 më nxesin. Unë e thash, ushtroj, boj fitness, unë e thash, meditoj, unë e thash, lexoj, unë i boj, thash, ato publikimet e mija, rrjetet sociale me motivu dikon. Se thot fjallë e poplit, dita mirë të kalzon me natje. E kur ti e përcakton ditën e mirë me mëngjes, atëherë ashtu do vazhdoj ajo. Dhe kur ti nuk je vetdijshme, kur ti nuk je i vetdijshëm me personat që je ka rrin, dhe në çfarë toksiciteti je ka e lën mendjen ta të të hapur që ta shkarkojnë me një fjallë, marim shemë të rrjetet sociale, me televizionet, qesin lajme, çka më hynë mund punë për shemë, se ku shumët e çka u bo. Pse? Se automatikisht zemrimet e mija, muskujt e trupët tensionohen nga i loj zemrimi, se tu, a, kja kisha bot, tu i bërës të i këfa më së mdojnë mund, edhe zemrosh, kur ti zemrosh, muskujt e trupët tensionohen, dhe automatikisht e ka të zërshme gjaki me rrjedhshem në pra ta muskuj, në pra ta kapilare e zvogjën. Pastaj gradualisht fillon edhe ndjen presion në organizëm, o këtu, o aty. A ku është? E kështu që i thash vllajtin, nëse ti nuk e ndalon këtë, atëherë unë vllajt kom të dua, të respektoj, jo më gjeni gjithë që kam më bo për ty, po me ty nuk më i rri. Sepse ti e barë qatë negativitet pe që atyit e sjell të une. E une nuk e duat negativitet. Unë jem ka du që t'jem roje, në mendjen time, unë ta përcaktoj se çfarë dua të mendoj. Dhe në këtë farë mënyre, kur njeriu është i vetdijshëm, se sa, se tha fjalë popullit me kontrresh dhe bosh, tash edhe shkencërisht është vërtetu kjo. E kur ne jemi të vetdijshëm, ne shikojmë dhe jemi të vetdijshëm se kujt po japim kohën, me kënd po kalojmë kohën, çka po dëgjojmë rrjetet sociale, kush po na merr vëmendjen, e kështu me radhë. Kur jemi të vetdijshëm, atëherë jenë rregull. Veç inshalla nuk thirr gruan telefon me thonë harro ma blesh ta se do shi gjithçka rrotullar. Unë kesh idetë të punës. Ai me det. Po nuk moj, nuk moj, nuk moj. Tani më thirr erdha prapë me orë me fol për divorc tani. Po, po. Dhe rasti blerem. E kështu që këtu janë disa. Tuta, nëse flasim për ankesat, për çka ankohemi më shumë ne kosovarët? Shumë pyetje përgjithësuame me të drejtën, sepse në fakt ankesa që është pak më e njohur është pjesa e papunësisë, korrupsioni i lartë, pasiguria në vend. Këtu mundet me qenë disa prej arsyeve të ndryshme, po ne besoj që komplet ideja është që ne si popull e kemi pak të prirur ideologjinë asaj që presim diçka të gatshme, të zyrtarizuar, me një ligjë të caktuar ose diçka tjetër që miraton këtë rregull ose këtë normë. Në fakt, unë besoj që secili prej neve nuk duhet të adresoj gjithmonë ankesë, po duhet niset prej vetvetes, ta kuptoj që çka realisht mund të bëj për veten e ti apo për veten e saj. Cilat janë objektivat që dëshiron të mbri në jetë, cilat janë qëllimet që dëshiron të vrapoj pas atyre qëllimeve. Dhe në momentin kur ne i vëmë vetes një qëllim, do të thotë lumturia është sakrificë. Është një farë koncepti abstrakt dhe personal njëkohësisht, por që brenda vetes ka shumë vlera madhore, të cilat pastaj na shërbejnë për me kriju këtë qasjen tonë emocionale, të cilën e shërbejnë gjatë jetës. A ndikon edhe ajo që tani më shumë kanë fillu me i kushtu dhe rëndësi dhe shëndetit mendor mbi gjitha? Pikrisht, unë e besoj që rëndësia më e madhe që individi duhet me pas është kujdesi për veten, sa i përket shëndetit mendor dhe shëndetit fizik po ashtu. Në momenti kur ti investon te vetja, në këto dy fusha shumë të rëndësishme për veten tënde, unë e besoj që lumturia është prezant. Sepse ti ndjesh emocionalisht mirë, fizikisht mirë, mendrisht mirë dhe gjitha ato atribute të cilat në fakt duhet të investojmë të vetja, ne e bëjmë qysh në momentin kur ju vetëm kur është nevoja, po gjatë gjithë jetës tonë të përditshme në përgjithësi. Jetën a, imi shushri, shtu që ja bojmë rafë shvetës? Po, ne ja bojmë rafë shvetës, mirë po, që për përmend kolegu një fjallë populore, thëtë maske që të është me rajtë vetën. Për arsye se
me të rajt dikush nuk është problem. Apo një që e ka atë thonjen, nuk është problemi që më ka rajt njëherë, po problemi është që s'po mëj me të besu mo. Ja bëjmë veti të rafsh, mirë po ne kemi dol nga lufta, ne jemi shoqërinë ende në tranzicion. Në sinqeresht, ma heret, kur dikush në thënë të nga ndërkomtarët se pasoja do t'i voni në bas 20 viteve, unë nuk kam besu vetë personalisht. Të që shka shka full kjo nga u knaqëm, ka o liria, po dalim, po shetisim, po knaqëm, e mirë, po tash po i shojmë pasoja. Persona thojnë, pse po thënje që traumat e pas luftës, kur personi ka linë pas luftës. Nuk e ka përjetu luftën, po se ka përjetu personi, po e ka përjetu prindi vetë. Prindi është përfaqat e fëmija i ti. Na do t'i kuptojmë këto gjana. Shumë mirë është që sot kemi profesionistat ndryshum, kemi psikolog dëzat, kemi edhe mentaliteti ju në ka ndryshu. Ma heret ka qenë tem tabuti me shku të psikologu. Është dosh me shku më sheftas, për arsye se dikush t'ka pa, ke qenë prej paragjykimeve, je stigmatizu nga shoqëria, mos rrini me këto se ky nuk është mirë, ka probleme. Sot fatmirësisht njerëzit e pranojnë, dalin diskutojnë, po unë shkoj te cili psikolog shkon ti tek ky, po unë shkoj te ai, po ndihna mirë. Është shumë mirë për arsye se shëndeti mendor është kyç në mbarvajtjen e lumturisë dhe gjërave të tjera. Dhe sa më shumë personat për problemin më të vogël duhet të shkojnë të konsultohen me psikolog. Se ne zakonisht e grumbullojmë se as depresioni nuk vjen brenda natës, as brenda javës, as brenda muajit. Pra është një akumulim i energjisë negative për kohë të gjatë dhe kur të shpërthen në fund atëherë është kogja problem. Në fakt, unë Erza kisha dosh më lidh pak me modifiku këto, a jemi shoqëri që ja bojmë rafsh vetë vetës. Unë besoj në dështë a jemi shumë optimist. Edhe kjo na ka mbajtë të gjallë edhe kemi qenë gjithmonë në kërkim të ndryshimit pozitiv. Dhe fakti që ne kemi një qëllim që një ditë do të bëhet mirë, kjo na ka ndihmuar që me qenë një popull i lumtur, pavarësisht që kemi qenë në sundim për vite me radhë, para pavarësisht që s'kemi pas një pavarësi të plotë, liri të fjalës, të ecjes e kështu me radhë. Edhe po ashtu jemi popull shumë besues. Domethënë besojmë. Ideja është që një qelës i mirëfillt i emocionit lumturi është edhe besimi. Kur ne besojmë që me shpresën që kemi do të mbrim qëllimet tona, do të bëhet një ditë mirë. Dhe kështu që besoj që ky modifikim do shta na u kishë përshtat si koncept pak ma shumë sa i përket shoqërisë në përgjithësi. 100% jam dakord. Se njerëz në optimist gjithmonë jetojnë më mirë, më paqë, më të lumtur, më të begat në gjithë aspekte. Shumë e vërtet. Po, Blerem, ke jetu një kohë në Zvicër. Cila është ajo veti që ja u ke marrë zvicranëve edhe të kanë bërë çto praktikojnë edhe sot? Do një veti të mirë që e kanë zvicrant. E ke pru parë. Korrekt në... Ta thëmë me sinceritet, gjithmonë jëmë burë se nga vi. Beson, nuk është Zvicra shteti fundit që kam jetu në për gjitha shtetet Evropës, edhe në Skandinavi, por këtë se qëfar kom pa të shqiptart, nuk kom ujtë me pa askun, dhe aqë krenar jëmë ndje, se kush jam nga vije, këtë loj mentaliteti, sa që nuk kom ujtë një thanje të aquj me kom marrë të fuqishme nga anglezët, me që kom jetu edhe atje afer 10 vite, thoshin që më mirë me jetu një ditë si luanë, se gjithë jetën si lepër. E ne Kosovarët e kemi në gjakë këtë, ne e kemi në palë si ndonë këtë guximin e jetesës. Ne nuk ju kemi tremë kur shkafës. Ne kemi qenë gjithmonë njërë zotë. Dhe me këtë farmendimi, unë gjithmonë kom jetu atje. Dhe prandaj nuk ka mujtë me mëzonë shpirti janë dhanë në gurbet, sepse nuk është jeta vetëm qka shem me syë dhe gjënë me vesh, është diqka që ndjehet me zemër. E gjërat materiale e ceke ma herë që t'jepi loj endorfine momentale, po ajo nuk është e qëndrushme. E kjo është diqka tjetër, një besim, një ndjenje, që nuk mundësht ti me ndru me kur gjos mundësht. E une personalisht, tash po të them prapë, po këthena të pytja jote, nuk... Për momenti së pëmë kujtojtë që kom marrë diqka në vete që është me evlefshme se qka kom marrë edhe si si jom rritë në vendin tim. Për keqartje, po... Ndështë edhe jënë më strikt në respektimin e orarit? Besoj jënë shumë precis? Ajo është
Dhe më stima me të. Yes. Edhe nesër është ditë. Nuk, e unë tonë, nuk, ata sot, ajo nuk ka logika. Ne duhet, na duhet regla qashërore, po jo, si kur e ceka, pse, se këtu më bizotrojnë djenjat njërzore. Toleran edhe nësë në nërë 15 halin, minuta. Ta kupton, nuk ka rëndësia, është kryeministri, apo është korrili i shkollës. Ta kupton halin, kër jemi i sinqertë. A kje s'ka, kam qenë më nusën, të me thonë, një ditë për parë nga kanë zonë policia, nga kanë lonë midis pyllit, isha duke vozit makinën pak ma shpet, midis pyllit. Kështu që nuk duhet jetoj dikun ku mbizotron ligji, apo ligji është më i fuqishëm se zoti, apo ndjenjat njërzore, nuk dua. Pra ndaj edhe, jo marë në Kosovë, jetoj e ndjem shumë më mirë se sa gjithë ku tjetër. Shqiptarët që shqiptarët ndoshta pi gjithë popojve tjerë e ruajnë gjithmonë atë subkulturën edhe në vendet ku migrojnë, për shambull. E kemi pas shumica prej neve, edhe pse migrojnë në vendet tjera, gjithmonë e ruajnë atë kulturën tonë, do këtë zakonët, dikush e mbon do një instrument, dikush e mbon flamurin, gjua shqipe flitet brenda në shtëpi, mirë po kemi edhe rastet rada ku dikush dëshiron të asimilohet edhe me vetë dëshirë, për arsye se asimilimi ka dy lloj, edhe i dhënshëm edhe me vetë dëshirë. Pra kemi pa të tjerët e cilet ju lojnë emra, për shembull e lën emrin gjerman fëmijëve vet. E mëson me fol vetëm gjermanisht, ata që gjuha shqipe s'ka çka duhet se ti kimi jetu këtu. Domethënë kjo është një asimilim me vetë dështirë të cilin fatmirësisht shqiptarët e bojnë shumë pak. Por e ruajnë këtë subkulturën edhe identitetin e vet kudo që shkojnë, edhe unë som ka ra me pa edhe me shëtit pak e kom pa që shqiptarët mburën me identitetin e tyre si popull i lashtë, si popull i mirë dhe para se gjithash një popull i cili gjithmonë luftrat i ka bërë të pastra. A jemi popull që nuk e duajmë shto gjërat jenë strikte për mendi... Nuk jena mësu, Erza. Se në mësu. Jo, nuk jena mësu. Nuk jena mësu edhe vetë, shikoni, edhe disiplina te për të kalon e diktaturë. Edhe fëmijët në shpe në qofë se i disiplinon shumë, fëmijët e tu, mos e bëta, bëne këta, mos prek, re aty, a ja kalon e diktaturë. Diktatura nuk ka sjell asgjë të mirë asnjëherë. Duhet me pas, si që thot Habermasit e mendje komunikative, me pas komunikim të mirë fillë dhe të sinqertë me zveti, atë zgjillën shumica e problemeve. U përmend të utë këtu edhe paraja. Gjithmonë është diskutua të bën apo nuk të bën paraja të lumtur. Si për fundim? Për ty, fakt, a të bën apo nuk të bën? Po, në fakt është shumë interesant se nëse nisemi të Finlanda ose të Danimarka që ka kryesu në top listën në bazë të disa sondazheve si vendi më i lumtur në botë, del që një kosto ekonomike ka pas shumë të lartë, ndoshta edhe të pa përballueshme për një pjesë të caktuar. Mirë, po kjo jo domosdoshmërisht ka qenë një parakusht që ai popull tjetë i palumëtër. Do të tëtë nuk është me të vërtet një ndër faktorit esencial paraja, mirë por në fakt ndryshon stilin e jetës. Nuk është edhe një faktor që duhet mu përjashtu komplet. Do të tëtë pa para është e pa mundun të funksionojmë në disa segmente që në elementare, po të në të njëjtë në kohë nuk do të thotë që emocioni i lumturi është komplet kryeput i bazuar dhe i mbështetur në gjendin ekonomika apo në paran. Direm nuk po përjashtohet paraja krejtësisht? Paraja është mjetë shkembimi për ata që po bënë une, kom investu në vetë ndime, qësh kom investu? Kom ledzu diqka, dhe nga ato ledzimi që i kom ledzu, kom su diqka se si funksionoj vetë une. Dhe duke i publiku në rjetet socialet të tjetë, po kërkojnë seansa nga une. Qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë se paraja është në shkembimin e asaj se qëfar i dhash ati personin. E kurse, kur ti je në munges të paras, ti si e ka ki kur gjo që amidhonë, pëse se si e ka kupton fuqin të atëm njërzore, e ki kapacitetin, e ki gjithë qka që të duhet, egziston brënda teje, për me aktivizu, me bot diqka që të shkëmbesh edhe ti për paronë. Po. Se sot, tash nebe, nuk mundem me gënyu vetëm, ne mundem, po, është paroja tash, bora zimë oksigenin, më bënë të lumëtur në një farë mënyrë, sepse, kom pas mundësi me ofru familjes të eme një jetë të rahatshme, një jetë qetë, një jetë pa brenga, me jetu në një jetë komode. E qështë e arrejta këtë, është duke ngrit nivelin tim të vetë dijes, ndaj superfuqisë, kryusit gjithësisë, që naj ka mundësu këto ligje universale, dhe duke i apliku këto ligje,
atëherë e kuptova që paraja nuk qen ka, do më thonë, paraja është ide. Po. Se paraja të kesh milionat, i lënë në jastak, ajo s'ka kur pa vlerë, se është letër, letër të ke punë. Po, kur ti bën diçka në shkëmbim të paras, atëherë ty po të bën të lumtur që ajo që ka e ka bën, dhe po shpërblesh me qatë para. Që ajo para po ta mundëson mi ble dhe mi au plëcu dëshirat familjes tate. Dhe kur ti, për shemë në rastin tim, si burë, kur ja plëcon dëshirat familjes tate, nuk ka knajsimat madhe. Pa. Absolut nuk ka knajsimat madhe për mu, se kur unë jo më gjenje mi au plëcu kushtet familjes time. Në aspektin gjithmonë, për ullës ndaj kryusit gjithësis, jo në aspektin materialist. Po, po të kuptaj. Unë... Në fakt, edhe kjo është një, edhe po ndërlidhen pak me profen, që edhe këto është një farë serotonina, një farë roli e lunë shumë të madhë për faktin që ne po e ndimojmë dika dhe po ndimit e lunë tër vetë, në momenti kur po e shojmë lunë të rinë të tjetëri. Oshtë edhe fakti që ne jemi këtu në emision dhe po transmitojmë disa informacione profesionale se cili në këndin e vetë dhe ne vëna bënd të lunë tër fakti që pas një kosto për shambull, gëzoemi apo lunë të ruemi që po përfiton pjesa tjetër audiencës. Qoftë edhe një i vetën. Sukses është i gatshëm. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot pjesë e Rreth Rrotull, më bë të lumtur që ju kisha pjesë të këtij diskutimi. Faleminderit për ftesë. Unë tani po drejtohem tek portali dugalçini.com për të prit edhe mysafirin e fundit sa i përket të këtij edicioni të Rreth Rrotull. Shohim se çka kemi të re, kemi takimi në Bruksel ku kanë përfunduar takimet në Bruksel për dinarin. Në Bruksel, pra, kanë përfunduar takimet e ndara në mes të emisarit të Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak, dhe delegacioneve të Kosovës dhe Serbisë lidhur me përdorimin e dinarit serb në Kosovë. Një rregullore, pra, BÇK-s që ka hyrë në fuqi me një shkurt parashe euron si valutën e vetme për kryerjen e pagesave me para të gatshme në Kosovë, duke ndaluar përdorimin e dinarit serb. Sipas BE-s, ky vendim ka shkaktuar probleme praktike për komunitetin serb në Kosovë, të cilat kanë përdorur edhe dinarin serb dhe me këtë valutë kanë marrë ndihmë nga Serbia. E keni me tutje këtu gjithë raportin saj përket takimeve në Bruksel, ku edhe kanë përfunduar. Dy persona pranohen në fajsin për huliganizëm në protestën në Zveçan. Gjykata miratoi atë për të cilin kemi rënë dakord, sa i përket Radosh Petrovicit, 6 muaj burgim, e shëndruar në gjop, ndërka që Dushan Obrenovic që ka shëndruar në para burgim, ajo ku është përshirë në dënimin e ti, ka deklaruar avokati Azren Hoxha, është një lajmë tjetër i cili që ndronë në balinin e portali dugaxhini.com. Ndërkohë tani unë, po e mirë pres doktorin Isuf Bajrami, të cilin e kemi këtu në studio, mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë, doktor, këtëherë ke ardhur me një libër. Libri quhet Triazha Emergjente, për krejt ata që kanë dëshirë me lexu këtë libër. Çka përmban? Spari, libri është një përpjekje dhe angazhim rreth 6 vite mbledhjes materialeve rreth kësaj problematike që mendoj se nuk është qelluar sa duhet edhe nuk është shkruar në literaturë, na mungon literatura nga gjuha shqipe sa i përket kësaj problematike. Ju themi se triazha e ka kuptimin e ndarjes, klasifikimit ose sortimit të pacientëve të lënduar si pas peshës së lëndimit ose si pas rëndesës së sëmundjes. Këtë koncept, triazha, është dhe dhe në fjallë frenge, që është zbatuar qysh nga luftrat në shekullin e 18, e ka originën nga luftrat e Napoleon Bonapartës, kur një baron, mjek ose kryemjek i ushtrisë së Napoleonit, e zbaton këtë koncept duke klasifikuar peshën e lëndimit në fushën e betejës, për t'jo dhënë dhe mëhanë për parësi të lënduarve gjithësisht të plagosrëve që janë në rrezik jetë, ndaj atyre që nuk janë në rrezik, dhe mëhanë që mund të presin. Dhe pastaj, ky koncept është avansuar me kalimin e kohës, është përvecuar edhe në pëthujse në mbarë globin, si dhe mos është në vitet gjithësisht në fund shekullit 20, është koncepti i triazhës australiano-aziatike,
e cila po zbatohet dhe ka gjet zbatim më të gjerë në Bar Globin, po thuajse. Por koncepti i përgjithshëm është edhe qëllimi këto që në një fatkeqësi, ta kuptoni edhe opinioni, në një situatë kur kemi shumë të lënduar, mund të marrim shembuj të ndryshëm, shembull rrëzimi ndonjë autobusi, ndonjë shembje ndonjë ndërtese, ndonjë tërmet eventual, ndonjë akt terrorist, ku kemi shumë të lënduar, më tepër se 50, shembull. Atëherë duhet bëhet klasifikimi, domethënë personat ose të lëndurit imediat që duhet të ipet ndihma në vendin e ngjarjes, gjithsesi të klasifikohen që janë për ndihmë urgjente, pastaj klasifikimi me ngjyrë të verdh ose sarret që mund të presin domethënë të lënduar deri në 30 minuta dhe persona gjithsesi viktima të lënduar lehtë që shënohen me ngjyrë të gjelbërt që mund të presin domethënë në orë të tëra ose kur ka mundësi resurse. Ta qartësoj edhe pak se e fatkesit e papritura, gjithëherë fatkesit kuptohet janë të papritura, ose ndonjë tash tërmet, ose ndonjë rrëzimi, ndonjë ndërtese, apo rrëzimi, ndonjë fatkesi masovike, gjithësisht madhore, maksi emergjensë në komunikacion, apo edhe ndonjë përsiti, gjithësisht ndonjë akt terrorist, që është të kurin në Bar Globin, asë ne nuk jemi të kursyr nga kjo fenomen. Duhet të bëhet domethënë një klasifikim edhe të bëhet triazh domethënë në vendin e ngjarjes. Jo të miret pacienti në atë që arrini i pari, por të bëhet klasifikimi, për shembull, nëse janë 60 pacientë, i ndajmë 10 që janë rrezik, nuk kanë puls, kanë kompromitim të frymarrjes, eventualisht kanë mungesë cirkulacioni, gjithsesi puls të dobësuar. Kanë gjakderë dhe masive. Këta pacienta kategorizohen si imediat. Pacientët të cilët mund të presin deri në 30 minuta. Lëndimet me fraktura, por pa gjakderë dhe masive, ndonjë ndrydhje, ndonjë kompresion, ndonjë plagë që nuk ka dëpërtuar domethënë një ndër të thella, një plagë si profesorë që nuk ka gjakderë dhe masive, ata klasifikohen domethënë në ngjyrë të verdhë. Pastaj vijnë pacientët që kanë ndonjë gërvishje, ndonjë hematom, ndonjë dëmtim sipërfaqësor që nuk kanë rrezik, ata më ne largohen nga skena dhe mund të konstatohen edhe raste të vdekjeve të cilët domethënë shënohen me ngjyrë të zezë edhe sortohen gjithsesi vendosen në një pozicion të caktuar për arsye se duhet vendosen shërit ata shkuq, verdh, gjelbërt edhe zi. Domethënë, viktima të vdekur nuk kemi çka të humbim kohë. Dhe këtu është qëllimi të shpëtohet ajo që mund të shpëtohet. Jo të bëhet gjithçka për secilin, por të nxirret ajo më e mira e mundshme dhe pikërisht këtë efekt e ka ky libër, këtë qëllim e ka libri triazha emergjente. Po doktor, sa është e vështirë për një doktor të mjekësisë urgjente ti bëj këto në vendin e ngjarjes? Mendoj se këtu nevojiten ushtrime të vazhdueshme, s'fako dy herë, po them një herë deri në dy herë në vit, në mënyrë që të koordinohet reagimi. Ky koordinim duhet të jetë së bashku me strukturat e sigurisë, siç është policia, shërbimi i kërkim shpëtimit ose i zjarfikësve dhe emergjencat paraspitalore, bashkëpunim edhe me emergjencën spitalore. Për arsye se ne nuk e dim kur do të na ndodhin, një pamë edhe rastet e fundit në kryeqytet, disa herë që patëm nevojë për intervenim, por fatmirësisht nuk patëm raste në numër të madh. Por nëse kemi raste në numër të madh, atëherë që e kanë domosdoshmë kapacitetet e shërbimit, atëherë duhet të mobilizohet të gjitha shërbimet, mirë që të shpëtohet ajo që mund të shpëtohet. Ajo që mund të shpëtohet, domosdoshmë mundet të bëhet me një trajnim vjetor, në skenimin ndonjë fatkeqësie, në aksidente trafiku, ku kemi ma tepër për shanse 20 të lënduar, ose edhe ky në skenim bëhet bashkarisht me sigurimin, gjithsesi me policinë, e cila siguron perimetrin e veprimit, për arsye se nëse ne veprojmë në vendin e ngjarjes pa siguri, atëherë rrezikohet vetë personeli shëndetësor. Dyta duhet jetë edhe shërbimi i zjarfikësve, ose kërkim shpëtimi, që janë një shërbim shumë i rëndësishëm, që mund të sënë vanë evakuimin e viktimave se të lënduarve nga një automjet ose nga një
një domethënë që është i dëmtuar, që mundson ekipeve mjekësore të veprojnë sigurt të lënduarit. Po thotë edhe këtu duhet jetë një çësje e organizuar. E organizuar. Këtu shteti, kur kemi maksi emergjenca, domethënë fatkeqësi masovike, qoftë nga situata që e përmendëm, atëherë këtu organizohet shteti. Jo veç niveli lokal, por edhe ai qendror, edhe duhet të aktivizohet edhe agjencioni i menaxhimit të emergjencave, një agjencion shumë i rëndësishëm në nivel vendi, aktivizohet domethënë policia. Madje shumë të raste situata mund të aktivizohet edhe komponente e sigurisë që kemi komponentën gjithsesi është forca e sigurisë Kosovës. Dhe këtu është qëllimi domethënë të shpëtohen jetra që mund të shpëtohen, por shpëtohen vetëm nëse bëhet domethënë koordinimi i punëve, organizimi, ndarja e detyrave dhe në vend gjarje domethënë caktohet oficeri i cili i përcakton detyrat. Nuk mundem, por vetëm zbatim. E diskutimi raste, pastaj mund bëhet kur të përfundoj, dhe më hanë, situata e fatkeqësisë ose maksi emergjenca. Prof, cila është ajo këshilla juaj për krejt mjekët që i përkasin kësoj fushë? Thatë edhe vetë, keni qenë 6 vite atë, një këshill që duhet ta kenë të gjithë parasysh. Unë këshill gjithëherë ju jap mjekëve që të jenë të përgatitur, vazhdimisht të jenë në trend, dhe çdo mjek që ka vullnet lirë, që si vullnet të përkushtohet në profesionin e vet, fare lehtë mund ta përvetësoj, domethënë triazhimin, ase nuk don më shumë se 30 sekonda klasifikimi i të lënduarit. Është domethënë imediat, është urgjent apo është jo urgjent. Dhe këtu parametra domethënë janë vlerësimi i parametrave vital, vedia, pulsi, primarja edhe komponenta e gjakderdhës. Edhe këshilla ime është që secila komunë, secili nivel të ketë adekuat trajnime për fushën e fatkeqësive, gjithsesi katastrofave, por edhe ndonjë e papritur që mund të ndodhë, ku mund të kemi shumë viktima. Dhe pikërisht ky tekst e ka atë efekt që të kemi një bazë saj përket triazhimit. Se në gjani tash në aspektin e profesionizme shëndetësuar, kjo është triazh emergjente, liber për triazh ma të e për që i dedikohet shërbime emergjente, por triazh mund të kene edhe, do të të mund të shkrujnë edhe kirurg, kolegë, që ja kushtojnë më anë triazh a bëhet edhe në vendin e ngjarjes, e cishtë në pranim të spitale, kur kemi shumë pacient, atëre përparësia ju ipet atyre që janë anë të rezikuar, që kanë nevojë për ndërhyrje emergjente. Triazh mund të bëjnë edhe kolegët fushës smundjeve të brendshme, për shembull internistët. Përparësi kuptohet i ipet një sulmi në zemër në krahasim me një bronkit kronik, për arsye se sulmi në zemër ose ataku kardiak ka mortalitetin ose vdekshmërinë më të lartë. Edhe është domethënë rast imediat që duhet menjëherë të bëhet vlerësimi, analizimi i rastit, përgatitja, varësisht se a do të shkon me terapi konservative, a do të shkon me stentim që është në trend, apo do të bëhet në një ndërhyrje kardiokirurgjike. E mora vetëm shembullin aspektin kardiologjik, për arsye se smundjet kardiovaskulore kanë vdekshmërinë, domethënë edhe smundshmërinë më të lartë. Por që shumë prej këtyre gjërave që sapo the, munden me i lexu me pa në këtë libër. Teksti është një bazë e mirë, po them, sigurisht që kolegët që vinë, që do të shkruajnë pas me, ka një bazë, një burim të literaturës, sigurisht që do të dalin edhe tekste tjera, saj për këtë kësaj lëmi edhe ma të avansume, ndoshta edhe ma të kompletume, sigurisht, se ku ha po ecën, por onë si profesionist i kësaj fushë, e kom po të arsyshme që t'jap diçka nga i bagazhim rrëth 35 vite në shërbimet emergjente, që kene edhe kolekteri një bazë se ku do të orientohen, ku do të ledzojnë dhe ku do të edukohen për tretmanin e rasteve emergjente. Do këndë falenderoj shumë që ishe sot pjesë e rrëth e rrotull. Për mu ishte një knasi e veçantë në këtë studio të mrekullushme,
dhe njëkohësisht ju dëshiroj sukses. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Ne këtu po përfundojmë këtë rreth rrotull për sot. Ne prapë do të shihemi nesër në orën 12:00. Jo deri atëherë, mirëmbetjet.